Koncepti i arsimit fillor është një bazë e mirë që ofron një kuadër se si duhet të zbatohet dhe zhvillohet procesi arsimor në vend. Jemi të vetëdijshëm se duhet të punojmë shumë që të mund të zbatojmë plotësisht në praktik, thot Viktor Mitevski nga Shoqata për Hulumtim dhe Analizë, i cili sot së bashku me Fondacionin Shoqëri e Hapur në Maqedoni prezentoi gjetjet dhe hulumtimet më të fundit në fushën e arsimit. Gatishmëria e shkollave fillore për zbatimin dhe efektet e zbatimit të kurrikullave në konceptin për arsim fillor. Dineska, za vreme na... Sot në tryes të Rumbullakët do të prezentojnë gjegjet e ulumtimit që kishte për qëllim matjen e arritjeve dhe monitorimin e zbatimit të konceptit për arsimin bas në klasat e para, deri në të katërt në vitin shkollor 2021-2022. Të dhënat nga tereni tregojnë se koncepti është një bazë mirë, por nuk duhet të ndalemi vetëm me konceptin. Ai ofron një kuadër se si duhet të zbatohet, si të zhvillohet procesi arsimor në vendin tonë, por jemi të vetëdijshëm se duhet të punojmë shumë që të arrim të zbatojmë në praktik. Qëllimet kryesore të projektit janë matja sistematike gatishmërisë së shkollave fillore dhe paleve të interesuara për realizimin e konceptit të ri të arsimit fillor. Matje gjithëpërfshirëse dhe sistematike e shkallës së realizimit të konceptit të ri për arsimin fillor, i cili është realizuar në 48 shkolla fillore në 11 komuna të ndryshme. Ky projekt është mbështetur nga Fondacioni Shoqëri e Hapur në Maqedoni. Rezultatet e këtij hulumtimi pritet të dalin këto ditë.